Mashtruese, Melisa ankohet për Ana Lleshin dhe Jasmina Kadriun. Melisa ka realizuar një bisedë virtuale me ndjekësit të cilët janë kurioz të dinë shumë detaje rreth marrëdhënies së saj me Andin, por dhe marrëdhënies së saj me ish konkurent të tjerë të programit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Djekësit kanë vënë re se Ana dhe Melisa nuk dalin më si në fillim dhe drejtojnë pyetjen, a flet me ish konkurenten? Melisa ka treguar se flet me Anën, por së fundmi ajo nuk po e telefonon. Ana e ka publikuar në rrjetet sociale dhe kras ka shkruar, mashtruese, kush nuk të telefonon ty? Populli dashur, faleminderit që më kujtoni se Melisa Lleshi më ka harruar dhe shoqëron postimin me disa emoji duke qeshur me laut. Thuaj se të njëjtë mendim ka edhe për Jasminën. I bëj thirrje Jasmina Kadriut të mi bjerë telefonin se nuk kam ndërmend ta marr në telefon sepse kurr nuk më merr. Me Jasminën jemi akoma shoqe dhe nuk do ta takoj derisa të më marr në telefon, shprehet Melisa në video. Ndërkohë që Jasmina shkruan, dikush do më bëj prit, të dua.